Muhammadu wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'u bi ihsan ila yawm al din taslima kathira Fahajm pra në vazhdimsinë e shpërdëtimit të librit Kitab at-Tawhid të, të, të shejkhut të imamit të dietarëve Muhammed ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala dhe në temat e mëparshme kemi trajtuar shkurtimisht dhe përgjithësisht disa pika rreth tauhidit, kryesisht llojet e tij. Gjithashtu kemi folur shkurtimisht dhe përgjithsisht edhe për shirkun, edhe në mënyrë sepse autori me anë të temave në librin e tij do të na fusim akoma më tepër dhe do do të na sqaroj akoma më shumë shirkun, llojet e tij, mënyrën se si ai si ndodh tek njerëzit Momentet kur ai ndodh tek njerzit dhe se si njerzit duhet i ruhen qirkuut, pasojave dhe dëmeve të tij, dhe se si njerzit duhet të ta adhurojnë Allahun subhanahu wa taala një dhe të vetëm. Autori Allahu mëshiroftë fillon librin me fjalën e Allahut azza wajel Bismillahirrahmanirrahim, thot Kitabulllah, libri i uh, libri i tauhidit. Alladhi huwa haqqullahi 'ala al-'abid, i cili është e drejta e Allahut të kërobrit e ti. E cili është e drejta e Allahut të kërobrit e ti. Prashojmë sa autore e filon librin pa për mendur para thënje, si që është zakoni në shkrim i shumë prej djetarve të tjerë, dhe cilët përmendin parë se të hynë tematit në librit përmendin parathënje. Përmendin parathënje. Dhe arsyeja që autori nuk përmend para thënie në librin e tij, por fillon direkt me temën dhe hyn në trajtimin tematikën për mbajtjen e librit, është në mënyrë që ti shmanget fjalëve të panevojshme të përkufizohet në trajtimin e temës me sa më pak fjalë dhe gjithashtu ti largohet edhe sqarimi të asaj që është e qartë. Pra çështjet që janë shumë të qarta nuk kanë nevojë për shpjegim. Dhe me këtë gjë, autori edhe pse për i përket shekujve të mëvonshëm, kanë ndjekur dietarët e shekujve të parë në mënyrën e shkrimit të librave. Po të shohim librin e Imam Buhariu, te rahimahullahu sahihul Buhari, gjithashtu do të shohim se Imam Buhariu rahimahullahu nuk fillon me nuk të përmend para thënien e librit të tij. Por fillon direkt, direkt me titullin, kapitullin, temat që përmban ky kapitull, dhe për çdo temë hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam por çu të shohim edhe librat e tjerë të haditheve synenat e Budaudit, tirmidhiut në ibn maxhes nuk kanë parafañe por autorët fillojnë direkt me titujt dhe përcjelljen e haditheve të pejgamberit alaihi salam në këtë mënyrë edhe llojet e tjerë të librave të hadithit që janë me sanidet, musnedet, si që është musnedi ma Mahmedit, Rahimullah, e musnedit të tjera që janë libra që përmbledhin vetëm hadithet e pejramberit sallallahu aleyhi sallam. Pra kjo është në një loj mënyrë rruga e selefëve në shkrimin e librave. I largoheshin pra fjallëve të tepërta, i largoheshin trajtimit të temave me antë të fjallëve të tyre dhe nuk mërëshin me sëqarimin e asaj gjëj që është e nevojshme. Pra ndaj do të gjem shumë libra të tyre të vegjil, por të cilët përmbajnë përfitime, mësime, çështje të rëndësishme për çdo musliman. Dhe si sot Allah subhanahu wa taala o dhe tir bil Quran. Edhe për kujto me Kur'an. Kul inna ma undhirukum bil wahy. Thuaj, vërtet, unë ju këshiloj juve, ju paralejmëro juve, ju të rejshë vëretin juve me shpalli, me wahj. Inna fi dhalit e le dhikra, limen të në lehu kalbi. Vërtet në këtë kuran, në këtë përkujtim, ka dhitra, ka përkujtim për atë që ka zemër. Pra autorë të më pashëm dhe autorë i onë, Allah, Allah i më shiroft, i shkronin librat në këtë loj mënyre, vetëm duke përmendur titujt dhe ajetet dhe hadithet e pejramberit a.s. me qëllim për t'i lidhur njërzit sa më shumë me shpallujen. Me ajetet kuranore, edhe hadithet e pejgamberit alayhis salam dhe nuk fusnin në librat e tyre fjalë prej tyre përveç disa që ishin të nevojshme. Dhe thot Kitabet Tauhid, libri i Tauhidit. Dhe ne kemi shpjeguar do të thënë në fjalës Tauhid, i cili ka gruptim, kuptim njësimin, veçimin, pra veçimin e Allah subhanahu wa taala, njësimin e Allah azza wa jall, në të veçantat e tij, në rububinë e tij, në uluhinë e tij, në asmahi u në emrat dhe cilësitë e tij. Kto janë të veçanta për Allahun subhanahu wa taala dhe ai e meriton të veçohet, njehsohet në ato të, të veçanta të tij. Dhe kemi përmendur se e kundërta e tauhidit është shirku dhe kemi folur rreth shirkut, kryesisht rreth shirkut të madh, i cili është të bësh dikën të barabartë me Allahun subhanahu wa taala, të bësh dikën të të barabart me Allahun Azza wa Jall. Çfarëdo që oft ai di kënd. Qoft me leku më i afërt, qoft pejgamberi më i afërt, kjo gjë konsiderohet shirq. Në momentin që e bën të barabart me Allahun Subhanu Teala, në rububien e Allahut Azza wa Jall, në uluhien e Allahut Subhanu Teala, në emra dhe cilësitë, asma dhe sifat e Allahut Subhanu Teala, ti bën shirq. Tallahi in kunna ala fi dalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin do të betoni dhujtarë duke përmendur në ditën e Kiametit do të thonë vallahi do të thonë ne kemi qenë në një humbje të qartë, në një humbje të qartë kur ju bëm juve i drejton idhujve të tyre, kur ju bëm juve të barabartë me Zotin e botrave. Dhe gjithashtu kemi përmend se tauhidi është tre llojsh. Tauhidi rububie, që është njësimi i Allahut subhanuhu teala në veprat e ti, pra Allah xhoxhel krijuesi, furnizuesi, vetvendosësi i vetëm, a i që e pjetë, a i që e pëvdeti, a i që furnizon e furni tjerë. Dhe loj dyti të uhidit i mi uhidi, thënë është të uhidi uluhie, që është njësimi Allah subhanu ta'ala me anë të adhurimeve tona, i jate në abuduaj, i jate në sterin, vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm për te indim të rkrojmë. Dhe loj treti të uhidit i mi thënë që është të uhidi e lesmaj o sifat, të uhidi i emarve dhe të të, të Allah subhanu ta'ala, pra besojmë dhe deklarojmë sa për Allah në janë emrat më të bukur, janë cilësit, ati ti përkasin cilësit më të larta, të përsosura, pa më i besojmë ato në ato mënyrë që ne i ka përmendur Allah subhanu të në kuran dhe, sunetin, dhe pejdamberi sallallahu a.s. në sunetin e ti, pa i përngjasuar, pa i shëmbëlluar, pa për e dhe pa për e pra dhe pa i deformuar tekstin apo kuptimin real të tyre dhe pa i mohuar të emar dhe cilësi të Allahut Subhanahu wa ta'ala. Dhe për pasaj në futa utori, Allah më shiroft në ajetin e parë, direkt fillon, kitabët e uhit, Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Allahut më shirosit më shibërsit, pra e filloj shkrimin e ti libri, me emrin e Allahut më shirosit më shibërsit, nërsa përsej për të të ledzusit, e filloj ledzimin e ti libri, me emrin e Allahut më shirosit më shibërsit. Se se përmendet Bismillah, me emrin e Allahut, nuk përmendet puna, në mënyrë që të përfshi ë të jetë sa më e, e shkurtër dhe sa më e përmbledhur dhe të përfshi vetvetiu çdo punë apo fjalë që e vepron veprusi kur përmend këtë besmelen pra bismillahir rahmanir rahim. Dhe përmend o qaulullahi ta qaulullahi taala dhe fjala Allahut o ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ja Hyri autori në paraqitjen dhe vendosin e argumenteve për çështjen që do të trajtojmë. Dhe ajeti i parë që sjell është ajeti ku Allah subhanahu teala thotë: "Dhe unë i krijova vajzinë dhe njerëzit vetëm që ata të më adhurojnë të mua." Pra autori e përmendit ajet, dhe nuk përmendi pas ajetit shpjegim për fjalëve të tij, sepse ajeti është i qartë në qëllimin e tij. Qëllimi i ajetit kush është? Të na tregoni Allah subhanahu teala krijesave njerëzve dhe xhinve se ai është krijuesi i tyre edhe i kryoj ata, vetëm që ata ta adhurojnë Allahun subhanu të ala. Pra jeti shumë i qartë, edhe autori pra ndaj nuk përmend shpjegim për, për fjalët e ti direkt në bas a Pra jeti në tregron se qëllimi i kryimi të njëzve dhe gjive është të uhidi Allahut subhanu të ala. Të uhidi Allahut asë zëgjel, vë ma khalak të lëgjinnë o linsa illa li abudunë, dhe unë nuk i krijova xhinën dhe njerëzit vetëm për, arsye të dhe unë krijova xhinën dhe njerëzit vetëm që ata të më adhurojnë mua. Pra Allah subhanahu wa taala veproi të parën që është krijimi. Edhe kërkojnë nga krijesat veprojnë të dytën që është adhurimi i Allahut azza wa jall. Dhe fjala adhurim këtu, siç e shpjegojnë dietar, ka për qëllim njësimin e Allahut subhanahu wa taala. Pra, që të më adhurojnë, ka kuptim që të më njësojnë se Allah subhanahu wa taala nuk mund të adhurosh tjetër vetëm se duke e njehsuar të na adhurimin tënd. Prandaj thon dietarët kanë përmendur dietar duke filluar që nga Ibn Abbasin kanë përmendur një rregull dhe thonë, se çdo urdhër për adhurim, çdo urdhër për adhurim i përmendur në Kur'an në të vërtet është urdhër për të uhit. Ja ju në nësur budu o ju njërës adhurojnë i zotin tuaj, Cili është kuptimi? O ju njerëz, njehsojeni Zotin tuaj. Dhe njësimi i Allahut subhanahu wa taala nuk mund të realizohet vetëm se duke adhuruar atë një dhe të vetëm. Edhe urdhrat e Allahut subhanahu wa taala, edhe ndalimet e Allahut azza wa jall, veprimi i saj dhe ndalimi i saj në vetveten e tyre përmbajnë njëshmërinë të uhidin e Allahut subhanahu wa taala. A yahsabu al-insanu an yutraka suda? Fa Allahu azza wa jall mos mendon njeriu se do të lihet suda. Dhe fjala suda ka kuptimin pa urdhëruar dhe pa u ndaluar nga diçka. Dhe kjo kurse si s'mund të ndodhë. Sepse Allah subhanët ala kër kryon, kër urdhëron, kër ndalon, i dhe prënd gjithë arta me një qëllim, me një urtësi për ti. O me arsën në mirë illa li o tarbi idhë dhe dërguam, dhe gjdo të dërguar që dërguam, e dërguam atë që njerëzit t'i bindin ati me urdhërin e Allah subhanët ala. Pra Allah subhanahu wa taala dërgoi profetët në mënyrë që njerëzit i bindën atyre. Pati profet që njerëzit i bindën atyre dhe pati profet që njerëzit i mohuan, i refuzuan apo kaluan edhe në ekstremin më e, më të skajshëm që edhe i vran ata profet. Paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi to. Pra Urdhri <clears throat> për adhurim në Kur'an, çdo urdhër që përmendet për, për adhurim në Kur'an ka për qëllim urdhrin për të uhit. Nuk i kri, unë i kryova gjinë dhe njërzit vetëm që ata të më adhurojnë pra që të më njëhësojnë mua në adhurim. Për kjoja jetë të regronë si qëlimi i kryimi të njërzit dhe gjinëve, qëlimi i ardhje stonë të të botë, qëlimi i existencës stonë të jetë, është njësimi Allah subhanu tala një dhe të vetëm me anë të adhurimeve që a i ligjeroj dhe i dëshiroj dhe është i kënashur me kryesat e ti kura ta i veprojnë këto adhurime. Më pas autori përmend ajetin tjetër kuranor, fjalën e Allahut subhanahu teala, "Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ya'budu Allaha wa yajtanibu at-taghut." Thot Allah subhanahu teala dhe ne dërguam në çdo popull të dërguar që të thonë njerëzve që ti ftojnë njerëzit, që ti urdhërojnë njerëzit, adhurojeni Allahun, adhuroni vetëm Allahun, u djteni but e tagut, Dhe lërgojoni a dhurimit të tagutit pra a dhurimit të gjëgjë e tjetër përveç Allah Subhanu Ta'ala edhe a jetë autorje sjell dhe nuk e shkjërgon me fjallët e ti, sepse a jetë e shiqart a jetë e shiqart na të rëgoj neve se qëllimi me dërgjimin e profetëve nga ana Allah Subhanu Ta'ala është të uhidi dërguham në gjithë dë popull të dërguar, pse që të thonë njerëzve, adhuroni vetëm Allahun dhe largojuni adhurimit të tagutit, adhurimit të çdo gjëje tjetër përveç Allahut subhanahu teala. Pra ajeti i parë na tregoi qëllimin e krijimit. Ajeti i dytë na tregon qëllimin e dërgimit të profetëve. Si sot Allah subhanahu teala na jetë ndryshme Wa ma arsalna min qablika min rasul illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Dhe çdo të dërguar që e dërguan para teje, i shpalëm ati, se nuk ka hyj, hyjni, nuk ka të adhuruar tjetër me të drejt përveçme, pra ndaj ma adhuroni vetë mua. Wasel men ërsen në kable të mirë rësulina, e gjall në minduni rahmani ali hatin ju bedun, e pëtja ata pe i gamber të cilët i dërguan për para të jetë, a mos bëm për ata popuj, ali ha idhuj, që të adhurohen përveç më kurse si që, jo. Ja. Pra ty ajet, gjithashtu, ka për qëllim të në të regoj në, se Allahu subhanu tala ja ka pareqitur argumentin kryesave. O le qatë bëath na fi kulli umet i rasule. Dhe dërguam në gjithë popull të dërguar, pra gjithë popull i ka ardhu shpallën e nga Allahu subhanu tala. Gjithë shëqëri i ka ardhur argumenti e vërteta nga Allahu azzu e gjelë. Sepse Allahu subhanu tala u ka dërguar atyre profetë. Pra, njerëzve janë shparaqitur argumente. Flasim në mënyrë përgjithshme, nuk flasim për individ, sepse ka individ për arsye nga më nuk i kanë ardhur shpallet nga Allahu subhanahu wa Kjo është temë veçantë tjetër. Pra, në mënyrë përgjithshme shoqërive, shoqërive i kanë ardhur shpalljet, argumentet e qarta nga Allahu subhanahu wa taala. Këto shoqëri nuk kanë justifikim, nuk kanë arsyetim për kufrin e tyre, për refuzimin e tyre, për kundështimin e tyre ndaj Allahut subhanahu te ala. Pra ai shkroi në atë në periudhë, pati njerëz që adhuronin Allahun azza wa jall një dhe të vetëm, shoqëritë e tjera të kundërta me ta nuk kanë justifikim tek Allahu subhanahu te ala për kufrin e tyre. Gjithashtu duhet të qenë se duhet të qenë se qëllimi i krijimit të njerëzve dhe xhinve është adhurimi i Allahut subhanahu te ala, është e qartë se njerëzit nuk mund të arrin, nuk mund të arrin që ta përfitojnë këtë lloj diturie apo që ta mësojnë se si ta adhurojnë Allahun subhanuhu teala një dhet vetëm, vetëm se me anë të shpalljeve. Vetëm se me anë të shpalljeve. Dhe Allahu azza xal nuk i zbriti çdo individi të shoqërisë shpallje, por zgjodhi disa individ nga shoqërit dhe u zbritja atyre shpaljet dhe i urdhëroja ata që tua kumtonin, tua përtsil një njërzve, shpaljet, ligjet, adhurimet, urdhëresat dhe ndalesat nga ana Allahut Subhanahu wa Ta'ala. Gjithashtu Allah Az-Zuajjel i dërgojt ta për gamber me gjuhët e popujve të popu tyre, në mënyrë që përtsilja shpaljes të ishte sa më e letë, sa më e qartë, sa më e kuptuarë. Wama arsalna min rasulin illa bilsani qaumihi liyubayyana lahum. Dhe çdo të dërguar që e dërguam e dërguam atë në gjuhën e popullit të tij, në mënyrë që ai të, ushjar, të, ushjar, të ushjar u sqarojë atyre shpalliën e Allahut Azzeh zel, sa më mirë. Në mënyrë që ai të u sqarojë atyre shpalliën e Allahut Azzeh zel, sa më mirë. Pra Allah subhanahu teala, për urtësisë së Tij, në mënyrë që njerëzit ta mësojnë, ta kuptojnë dhe ta realizojnë qëllimin e krijimit tyre, që është tauhidi Allah i Allahut u dërgoi profet. Edhe gjithashtu bëri lehtësira të tjera. I dërgoi ta prej nga pejgamber dhe profet nga mesi i popujve, flitshin gjuhën e popujve të tyre, në mënyrë që njerëzit ta kuptojnë sa më lehtë shpalljen e Allahut subhanahu wa dhe të mos kenë justifikim nga Allahu Azzehual për kufrin dhe mosbesimin e tyre. E pjesa tjetër a jetit, që ata dhe dërguam në të gjëpobull të dërguar, që ata të thë njërzve, ërë budu Allah, Allahun, kjo është të uhidi, adhëroni Allahun, vë të shteni bu të tagut, dhe largohu një tagutit, që është adhurimi të gjëgje përveç Allah subhanët ta'ala. Dhe fjala tagut vjen nga fjala taga, inna lemma tagal ma u hamelna kum filgjarje, ku përmend Allahu subhanahu Ta'ala historinë e Nuhut alayhis salam, thot, dhe ne thot Allahu azza xal Kur ujti ka përcau dhe i te kufit e ti, i mbartëm ato, ata në një një lundruse. Pra fjallat ta gut, ka prejardin, ka fjallat ta ga, që ka kuptimin e te kalimi dhe te ka përcimit kufive. Pra të zërkush, që te kufit në pasimin e dyrkujt, në adhurimin e ti, në bindjen dhe ti, e ka marrë atë me dashin apo pa dashin e ti, e ka marrë dhe e ka konsideruar atë, e konsideruar atë tagut. E ka konsideruar atë tagut. Fjallë atë tagutit do të vje dhe në temat e më vonë Adhurimi Allah, subhënë talë, rëbudullah, adhuroni Allahum, u të gjëteni bu tagut dhe largrojoni tagutit. Këto janë dy shtyllat e të uhidit. Pra të uhidit që ndronë bi dy shtyllat. Shtyllat parë, uh, adhurimi Allah subhanu të ala dhe shtylla e dytë mohimi i gjithë adhurimi përkushtuar dikuj tjetër veç që Allah subhanu të ala këta e përmbanë dhe fjala la ilaha illallah La ilahe illallah, nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut. Nuk ka të adhuruar me të drejtë. Shtylla e parë, mohimi. Përveç Allahut. Shtylla e dytë, pohimi nuk realizohet dhe nuk plotësohet të uhidi as një personi, vetëm se me realizimin në këtyre dy shtyllave. Nuk mund tjesh një susi Allah subhanët të ala, duke adhuru Allah në zërgjel një të vetëm e të njëtën kro, të besosh, të pranosh, apo edhe më tjesh të veprash adhurimin edhe të dikuj tjetër veç Allah subhanët të ala. Pa tjetër duhet të adhurash vetëm Allah subhanët të ala, e të njëtën kro, të më hoshë, dhe të rëzash adhurimin e dedikuar dikuj tjetër veç Allah subhanën të ala ku shdo qoft a i. Gjithashtu a i e ti të rëgjën se pejramber, feja pejramberve ka qenë një. Feja pejramberve ka qenë një. Thelbi i feve të, i feve të pejramberve ka qenë një. Ku kuptohet tjeri? Fjallë Allah subhanën të ala dhe dërguam në gjopovull të, të dërguar që të thonë adhuroni Allahun dhe largojnë adhurimin të idhëve. Pra çdo gjith tërë të gjithë pejgamberët thirrja e tyre kjo ka qenë. Dhe po të shohim historitë e profetëve në Kur'an, davja e parë, thirrja e parë, urdhri i parë që i bënin popujve të tyre kjo ishte. Kjo ishte adhurimi i Allahut Azza wa dhe Ur budullahi ma lakum min ilahin ghayru adhuroni vetëm Allahun nuk ka për ju zot hyni të adhuruar tjetër me te drejt per veçti. Kishë ndryshime në ligjit e tyre si pas vendit, si pas kohës në të cilën ata kanë jetuar, o likullin në gjallë në min kumë shira atë ngu min hegje dhe për gjërkën për ju shtetë Allah Subhanu Ta'ala dëmë shira, ligje dhe regula. Por se në thellë, feja tyre ka që një, adhurimi Allah Subhanu Ta'ala, davja tyre ka që një, adhurimi vetëm i Allah të zëgjel dhe mohimi bratisja rëzimi dhe refuzimi i adhurimi të zërkuit tjetër përveç Allah subhanu ta'ala. Pasa e otorin në tim në parë sile dhe ajet e tjera, por se me që ajo kërkron kra, vazhdimin e tyre lem në ditën tjetër, e lusim Allah në zëgjel, në i fali grabime tona, në pranë pranër adhurime tona, subhanu ka Allah me bihamdit, ashadu në la, ilah, ilah, të stakfiru, wa tubi lejk.